Dy skuadrat që në krye të tabelës së Superligës janë përballur në rrethin e dytë të kupës në ndeshjen kryesore të kësaj faze. Fillimi i takimit në Tiranë ishte mjaft interesant dhe dinamik. Mysafirët të parat në rast, kur Erjon Vucaj tentoi të realizonte në këtë situatë, por gashi në portën e Ballkanit priti. Në anën tjetër, vendas i tafa shënimit në minutën e 19 kur tentoi Hoxhaj, por Tofilovski i dritës shpëtoi gol të sigurt. Në minutën e 26, kapiteni i Ballkanit Visar Berisha ndali në mënyrë të palejueshme kapitenin e dritës Ardian Limanin dhe u akordua penalti për mysafirët. Nga pika e bardhë, Fidan Gërbeshi i dha dritës avantajin 1-0. Pjesa e parë u mbyll me këtë rezultat. Në periudhën e dytë të lojës, Ballkani në ngulm të barazimit. Dhe një sukses të tillë Ballkani e arrin relativisht shpejt, nga se në minutën e 53, Blend Baftiu shënon për 1-1. Aty e tutje, Ballkani skuadrë më e mirë në teren në kërkim të shënimit të fitores. Baftiu afër këtij goli në minutën e 88, por sërish Tofilovski në portën e dritës reagon mjaft mirë. Në këtë formë, 90 minutësh i rregullt mbyllët pa shënime të tjera dhe me rezultate barabartë. Skuadrat shkojnë në vazhdim 2 nga 15 minuta në kërkim të fituesit, por prapë nuk ka gola dhe fituesi duhet përcaktohet me penalti. Në serinë e parë, të dyja skuadrat të pasuksesshme dështojnë Emini i Dritës dhe Krasniqi i Ballkanit. Pastaj në seritë pasuese, golat në të dyja anët. Derisa në serinë e 6, Betim Haxhimusa i Dritës nuk arrin të realizojë, kurse Liridon Fetaj i Ballkanit shënon dhe me këtë gol të tij, skuadra e Ballkanit fiton duelin dhe kalon tutje në garat e kupës. Feronikeli mundi llapin me rezultatin 1-0 për të kualifikuar në rrethin e 3 të Digital Kupës së Kosovës në futboll. Përballja ish kampionëve ishte interesante për të cilën u luftua deri në fund. Llapi erdhi i pari në rast, në minutën e 4 topi nga zona largoj që në mbrojtësi Arber Prekazi. 10 minuta më vonë Nikoqirët në mundësi ideale, Zeka qëlloj shtyllën e portës mysafire. Llapianët ishin afër shënimit në minutën 22, Pefsheli nuk qëlloj cakun. Në pjesën e dytë vendësit të parë të rezikuan, Hoti në minutën 28 sprovoja demin e sigurt. Feronikeli mori iniciativën për të rezikuar edhe në minutën e 56 në përmjet Dabiqajt, por pa sukses. Ndeshja shkonte drejt barazimit, por në minutën 85, Haxhin Eziraj shënoi të vetmin gol në këtë takim, i cili kualifikoi për të tetën e finales së kësaj gare Feronikelin, ndërsa eliminoi Llapin. Feronikeli Llapi 1-0.